u deshën 4 ditë me rezultatet pasigurta të zgjedhjeve që Joe Bidenit mund të shpallte fitoren. The people of this nation have spoken. Njerëzit e këtij vendi kanë folur, ata na dhanë një fitore të qartë dhe bindëse. A convincing victory. Megjithatë, presidenti Donald Trump do të vazhdonte të vinte në dyshim rezultatin, duke bashkuar mbështetjet e tij në atë që çoi përfundimisht në trazirën në ndërtesën e Kongresit. Kapitoli ngjan tani një fortese. Skena e inaugurimit është larg çdo spektatori. Një prani masiv e policisë përfshin 25.000 anëtar të gardës kombëtare. Në ndryshim nga presidenti Trump, një biznesmen para se të merrte detyrën, presidenti e zgjedhur Biden është një politikan me përvojë. Një gjë nuk duhet t'ju çudis. Unë di si ta bëj qeverinë funksionale. Biden i ka shërbyer në politik për gati 50 vjet. Për dy mandate ai shërbeu si nën president i presidentit Barack Obama. Para kësaj votuesit e Delaware-it e zgjodhën atë 6 herë në Senatin Amerikan. Një muaj pas zgjedhjes së tij për herë të parë, gruaja dhe vajza e tij humbën jetën në një aksident me makinë që la dy djemt e tij të vegjël të plagosur rënd. Senatori Biden udhtonte me trenin Amtrak për 90 minuta çdo natë nga Washingtoni për në Delaware për të qenë pranë djemve. Stacioni i trenit Amtrak në Wilmington mban emrin e tij. Biden i ka bërë dy operacione në tru për shkak të aneurizmit. Në vitin 2015, kur ishte nën president, djali i tij i madh Bo vdiq nga kanceri në tru. Bideni dhe gruaja e tij Jill, profesore kolegji, jetojnë në Wilmington të Delaware-it, një qytet me 70.000 banor, që tani është pia e presidentit të zgjedhur. Autokolona makinash dhe snajpera janë tani kudo në rrugët e qytetit. Buck Simpers është një banor i vjetër në Wilmington. It's not stopping. Nuk po shkaktojnë fare vonesa. Njerëzit thjesht duhet të jenë pak të durueshëm. Ata duhet ta kenë për nder, duke e ditur pse këto forca sigurie janë këtu. Banorët këtu e quajnë presidentin e zgjedhur djalin e tyre, i cili pëlqen bozën dhe hamburgerat. Miku i tij i vjetër Bob Byrd është mësuar të shoh Bidenin pas timonit të makinës së tij sportive të vitit 1967. He's got a vintage Corvette. Ka një Corvette klasike dhe e shoh ta ngasat her pas here. Po, atij i pëlqen të ngas makinat. Tani në moshën 78 vjeçare, presidenti më i vjetër i zgjedhur ndonjëherë, po përgatitet për sfidën e tij më të vështirë politike. Udhëheqje në një vendi të ndarë drejt së ardhmes.